Shtetet e Bashkuara të Amerikës të të mbeten prioriteti kryesor i politikës së jashtme shqiptare. Kështu i ka deklaruar presidenti Mejdani ambasadorit të përkohshëm amerikan Robert Froik në takimin e lamtomirës. Mejdani ka garantuar ambasadorin Froik për ecjen pa kompromis në rrugën e forcimit të institucioneve demokratike, shtetit ligjor dhe ekonomisë së tregut. Froik vlerësoi rolin e Shqipërisë në zgjidhjen e konfliktit kosovar dhe bashkëpunimin me NATO-n. Ambasadori Froik ka kontribuar në rikthimin e demokratëve në parlament, ndërkohë që në muajin shtator pritet të vi ambasadori i ri amerikan Limbret. Po sot presidenti Mejdani ka pritur në një takim kortezie dhe drejtuesit e kompanisë amerikane Brown & Rath që mbështeten në prapavin në këtë muaj trupat amerikane të NATO-s në misionet e tyre në Shqipëri. Drejtuesi amerikan David Kapuja vlerësoi bashkëpunimin me Ministrinë e Mbrojtjes dhe autoritetet e aeroportit të Rinasit. Gjatë misionit të tyre në Shqipëri, kjo kompani amerikane angazhoi në projektet e saj rreth 1500 punëtorë dhe specialistë shqiptarë.